Adelina Tahire, Ledri Vula, Ronela Ajate, Kledi Kadio, Videofesti Muzikor 2013 janë vetëm disa prej emrave që zë vend sonte në rubrikën tonë të patanat e kësaj jave. I ndjekim bashkë në vazhdim një nga një. Videofesti muzikor për këtë vit ka përmbledhur në nominimet e tij këngë nga më të ndryshmet. E ndoshta mund edhe të thuhet se do të jetë më e vështirë të bëhet zgjedhja, pasi këngët e këtij viti janë të shumta dhe mjaft të pëlqyera. Me datën 4 të muajit qershor do të jetë nata kryesore, kur edhe do të shpërblehen artistët për punën e tyre. Janë gjithsej 17 grupe të nominimeve, ku secili nominim përmban nga 5 konkurrent. Elvana Gjata dhe Dupo D, Nora Istrefi, Dafina Ziqiri, Kejos, Flori, janë të nominuar në më shumë se 2 kategori. E për çmimin kryesor konkurojnë videoklipet, Shok Gyzel nga MC Kresha, Kejos, Ngoje Zemrën Tem, Flori, Pajet, Dafina Ziqiri, Bluda, Elvana Gjata dhe Dupo D, Beso. Këngëtarja me origjinë shqiptare Adelina Tahire, e cila jeton në Maqedoni ndërsa vepron në përviset ku flitet shqip, është bërë imazh i kompanisë telefonike One. Në rrjetin social Instagram, në profilin e saj, ajo ka publikuar disa fotografi në të cilat shihet duke nënshkruar kontratën. One, cilësohet si kompania më e madhe telefonike në Maqedoni, e cila ka paguar hiç më pak se 40.000 euro për imazhin e këngëtarës. Më pas, ata festuan për këtë marrëveshje. Gjithashtu, Adelina e mori me seriozitet këtë punë. Ishte kënga Nele, si cila i solli suksesin më të madh këngëtares Ronela Hajati. Ajo së bashku me visarin Skivi Skills morën pjesë në kënga magjike 2011. Shumë këngë të lançuara në treg, asnjëra me videoklip, por kjo heshtje Ronele sa i përket klipeve muzikore mori fund. Të enjëtën këngëtarja Hajati ka publikuar videoklipin e parë Malagata, ose thënë në Shqip Mace e Keqe. Pjesë e këti mini filmi u bën edhe aktorët Gert Fera, Kris Dalipi dhe Sara Jaupaj. Teksti është bërë nga vetë Ronela, ndërsa producenti i këngës është Elgi Doda, i cili është bërë edhe pjesë e këngës duke kënduar në një pjesë të saj. Suksesi i kësaj këngë i dedikohet babait të këngëtares, i cili nuk arriti ta shoh klipin e parë të saj, pasi ai ndroi jetë vetëm pak ditë pasi që klipi u xhirua. Ka kohë që nuk është përfolur për të. Ish reperi i grupit Skills, Ledri Vula, i cili para pak kohë publikisht tregoi se do të largohet nga muzika për një kohë të pacaktuar, i është përveshur punës. Asistent regjisori është posti i ri të cilin Ledri e ka fituar. Regjisori Isa Qosja para pak ditësh ka filluar të punoj për realizimin e një filmi, ndërsa ish reperi Ledri Vulaj do të jetë asistent i tij. Gjatë kësaj kohe derisa filmi të finalizohet. Kjo do të shërbejë në mënyrë pozitive reperit, pasi ai aktualisht është duke vazhduar studimet për regji të filmit. Kledi Kadiu, balerini shqiptari cili është i njohur si në Shqipëri ashtu edhe në Itali, karrierën e tij e filloi në vitet 90-ni në teatrin e operas dhe baletit. Nga ekspertët dhe kritikët e artit u vlerësua shumë për talentin e tij prej balerini, ndërsa pikërisht në vitin 98 ai filloi të merrej me programe të ndryshme televizive. Kledi nuk e ka ndërmend të largohet nga skena televizive. Ai së shpejti pritet të shfaqet me emisionin më të ri të titulluar Duar Trukitje në televizionin Agon Channel. Malja i ka zbuluar edhe disa nga të intervistuarit për emisionin e ti, e të cilët janë futbolisti kosovar Lorik Cana dhe drejtuesi i klubit futbolistik italian Napoli i Glitare. Halil Gashi, një nga yjet e Cirque du Soleil, është përblyer me shumë çmime në vende të ndryshme të botës, si Gjermani, Francë e Britani, përfshirë këtu edhe vendin e tretë në festivalin e breakdance-it evropian Euro Breakdance Contest, i cili u mbajt në Paris me grupin Crew UK All Stars. Në listën e çmimeve të shumta të artistit shqiptar është shtuar edhe një certifikat që është bërë atij nga Kongresi Amerikan, përkatësisht nga senatori Harry Reid, ku në certifikat ndër të tjera thuhet: "Ky flamur valvit për Halil Gashin, një nga artistët më të çmuar të botës, i cili me talent të jashtëzakonshëm ka ndezur skenat botërore të vallëzimit dhe teatrit."
Përveç certifikatës, Gashi ka pranuar edhe një fotografi të senatorit Harry Reid me nënshkrimin e tij. Edhe pse të rinë në tregun ton, grupi Bar dhe Zi kanë punuar në disa këngë. Mlen me desh, është kënga të cilën ata i kanë bashkangjitur edhe videoklip. Producentë të kësaj këngë ishin Al Fox Music, ndërsa për klip kanë bashkëpunuar me Ag Pro. Kënga ka dalë në treg disa ditë më parë dhe ka arritur një numër të konsiderueshëm klikimesh në YouTube. Sukseset të mututjeshme këtij grupi të lezetshëm. Faleminderit gjithë juve që qëndruat me ne gjatë këtyre minutave. Falenderojmë gjithashtu edhe sponsorin tan Golden Eagle. Me kaq po e përfundojmë për sonte. Unë ju lë sërish takim javës që vjen. E ritransmetimin e keni nesër në orën 12:00. Ju dua dhe ju përqafoj deri të shtunën tjetër.